për këto vepra penale e kanë marrë një dënim nga gjykata shqiptare. Dhe është parim që ti nuk mund ta dënosh 2 herë për të njëjtin fakt, jo për të njëjtin vepër penale, por për të njëjtin fakt që kanë ngjarë. Problemi është që për të ndjerin nika nuk është se ka një person i cili është vënë përpara përgjegjësisë penale deri më sot. Nuk është çështje e cila është hetuar dhe vazhdon të hetohet. Dhe është e vetmja çështje që e mban në këmbë, le të themi, këtë dosje, për shkak se me kalimin e kohës do të shkoten drejt parashkrimit të kësaj çështje penale. Dhe vullneti politik i qeverisë, paktën në vështrimin ligjor, është i tillë që veprat penale, kjo është shumë e rëndësishme. Veprat penale që janë kundër jetës janë vepra penale të paparashkrueshme. Çfarë do të thotë vepra penale e paparashkrueshme? Do të thotë sado afat që të kaloj, çështja nuk mbyllet asnjëherë për afate procedurale. Më përpara ishte nëse ti për 20 vite nuk arrije të identifikoje një person, cili është autori i kësaj vepre penale, atëherë çështja quhet që i ka kaluar afati, është e parashkruar dhe nuk mund të vazhdonte më ndjekja penale. Vullneti që ka pas ligjvënësi në rastin konkret, e manifestuar nga vullneti qeveritar, ka qenë që veprat penale të vrasjes, pra veprat penale kundër jetës, të mos parashkruhen dhe të ketë afatin e përjetshëm për ndjekjen penale të tyre. Në rasti konkret, për paktën kjo për familjarët është një gjë pozitive. Sepse në të njëjtin kontekst, për të njëjtin argumentim, kemi të paktën ish ministrin e mbrojtjes, zotin Mediu, i cili ndodhet në bankën e të akuzuarve si i pandehur. Vetëm nisur nga fakti që nuk u konsideruar i ndërprerë afatet e parashkrimit. Dhe kjo vjen si rezultat i ndryshimeve ligjore që u bë. Tani, po të vendosim në një peshore prapë, kush janë më të rëndësishme, të drejtat e të pandehurit, personi që jetohet, apo zbulumin e krimit? Unë mendoj që më rëndësishëm është zbulimi i krimit. Por më tepër vepra penale që janë shumë të rënda. Pra, nëse shfaqja më ekstreme e dhunës është vrasja, nuk ka vepra penale më të rënda se vrasja. Përveç ato që janë gjenocidi, krimet e luftës, krimet kundër njerëzimit. Në këtë kontekst do të thotë që familjarët për shkak të kozjatës të tyre procedurave, por nis edhe nga qëndrimi që ka pas vetë prokuroria e posaçme, SPAK-u, që e ka mbyllur këtë çështje dhe ka qenë vetëm pasi çështja ka shkuar deri në gjykatën e lartë dhe gjykatën e Strasburgut, u bë e mundur ricëlja e hetimeve. Tani, kjo ricëlje e hetimesh, a ju ka dhënë atë besimin e dur këtyre familjarëve se sot i shkruajnë ndërkombëtarëve? Unë nuk jam absolutisht pro që t'i shkruajnë ndërkombëtarëve, tek e fundit çfarë duhet. Tek e fundit nuk kanë asnjë lloj kompetence për të marrë vendime ndaj sistemit brendshëm, sepse ne nuk kemi shtet vasal, ne jemi shtet i pavarur. Nuk kemi ne në vasalitetin as të Bashkimit Evropian, as të Amerikës, as Italisë. Në kontekstin e tyre. Dhe një qëndrim që ka qenë tërë pozitiv paktën i kryeministit. Bashkimi Evropian ka qenë suportues. Ka qenë suportues, po jo që mund të ndryhyjnë çështje konkrete, Dakor, po. Janë çështje brendshme ato. Ka një diskutim këtu nëse drejta ndërkombëtare prevalon të drejtën kombëtare dhe në çdo rast e drejta kombëtare prevalon, që do të thotë patjetër letra bën sens sepse qytetarët në këtë rast janë të prekur dhe është një çështje e tyre e brendshme familjare, shpirtërore etj. Dhe patjetër që drejtësia këtu duke qenë objektive jep zgjidhje dhe duhet japi zgjidhje, se kjo është një çështje që ka shkuar deri në Strasburg dhe është rikthyer për të vënë drejtësi në vend në vendin tonë dhe duhet që këtu SPAK-u dhe organet e tjera të drejtësisë të marrin masa për ta çuar përpara, por kërkesa këtu është e drejtë, është legjitime nga familjari, por e drejta mbikombëtare nuk e prevalon të drejtën kombëtare. Do thotë autoriteti brenda ka avantazh dhe prioritet dhe pavarësisht ndoshta një kërkese apo një ndërmjetësimi ndoshta nga ambasadorit varet çfarë reagimi do të bëjë ai, kjo nuk e prevalon. Do të rikthehemi diskutimit bashkë sepse kemi një aktivitet të drejtë për drejtë në Korçë, është kryeministri Edi Rama që po flet aktualisht.